Presidenti Ilir Meta ka vijuar në Pogradec turin e takimeve me qytetarët ku nuk kanë munguar akuzat e forta politike për kryeministrin Edi Rama. Përdorimin nga shtabet elektorale të dhënave personale të qytetarëve të marrë nga portali e-Albania, kreu I shtetit e cilësoi skandaloze, ndaj institucioni që ai drejton I ka kërkuar zyrtarisht SpaK të hetoj. Përdor forma të tilla të poshtra, përmes të cilave ajo bën presion qytetarëve shqiptarë, u keq përdor të dhënat e tyre për qëllime shantazhi dhe intimidimi me qëllim friksimin e tyre. Koha që shqiptarët kishin frik nga qeveria, tha kreu I shtetit, ka mbaruar për gjithmon. Ka mbaruar për gjithmon. Data e fundit ishte 2 marsi. Tani fillon koha kur qeveria që do të vi, jo kjo që ka ikur, dhe që ka ikur edhe nga mendja përveç të tjerave, sepse vetëm shkel ligjin çdo ditë. Javët e fundit Ilir Meta është angazhuar në denoncime dhe akuza për keqqeverisje në Vlorë. Sot ai deklaroi se drejtuesi Damian Gjiknuri dhe nënkryetari I bashkisë Afrim Qendro duhet të ishin në burg, ndërsa për kryeministrin kishte një sulm personal. Është kapur Edi Rama në flagrancë dhe në 25 prill do ta shikoni në Vlorë, atje do të jem sepse Vlora është vendi I momenteve historike të Shqipërisë, është qendra e gravitetit të shpërthimit dhe të zemërimit mbar popullor ndaj pushtuesve. Faleminderit. Faleminderit.